Kuvendi është mbledhur këtë pasdite për herë të dytë në një seancë e cila zgjati vetëm 5 minuta. Gjatë kësaj seance, mazhoranca socialiste miratoi kryesitë dhe anëtarët e komisioneve të përhershme parlamentare, ndërsa opozita nuk mori pjesë duke bojkotuar sërish seancën. Sa kaq, parlamenti, me prezencë vetëm të socialistëve, ka miratuar kryesitë me deputetët socialistë të komisioneve të përhershme parlamentare. Kryetari i Kuvendit, Niko Peleshi, lexoi emrat e sugjeruar nga mazhoranca për komisionet që do të drejtohen nga veta jo dhe me shumicë votash, projekt vendimi u miratua. Me 71 vota pro dhe 1 kundër, u votua për bërje këtyre komisioneve vetëm me deputetët e mazhorancës, ndërsa kryeparlamentari Peleshi e deklaroi seancën të mbyllur. Ndërkohë Partia Demokratike ende nuk ka depozituar në kuvend emrat e 4 kryetarëve të komisioneve që ka propozuar, të cilët i bëri publik më herët gjatë mbledhjes së grupit parlamentar.